Dy incidente ndëretnike ndodhën në qytetet kosovare të Prishtinës dhe Gračanicës. Në Prishtinë autokolona e një delegacioni serb të grupit negociator të Beogradit u qëllua me gur nga disa persona. Makinat e delegacionit serb që shoqërohej nga policia e Kosovës posuan dëmtime dhe thyerje të xhamave, ndërsa një pjestar i tij mori plagë të lehta. Kryeministri serb Mirko Cvetković u bëri thirrje autoriteteve ndërkombëtare në Kosovë të kryejnë hetime për të zbardhur incidentin dhe për të çuar autorët përpara drejtësisë. Ai u tha mediave në vend se incidenti është përpjekje ekstremistëve për të friksuar popullsinë serbe, për të parandaluar dialogun, zbatimin e marrëveshjeve dhe zgjidhjen paqësore të problemeve. Edhe kryenegociatori serb në bisedime Borislav Stefanović tha se akti kundër delegacionit ishte kriminal dhe një përpjekje organizuar nga ekstremistët shqiptar për të ndikuar në zgjedhjet në Serbi. Sulmi ndaj grupit që ndodhej për bisedime për zbatimin e marrëveshjeve të Brukselit ishte një tjetër përpjekje për të shkatëruar procesin e negociatave, zgjidhjet paqësore për çështjet e rëndësishme dhe zbatimin e marrëveshjeve të Brukselit, tha ai. Kjo është provë se sa i intereson Prishtinës dialogu, marrëveshjet dhe zbatimi i tyre. Kjo sjellje është e papranueshme dhe tregon se çdo të thotë jetosh së bashku në Kosovë, u shpreh Stefanović. Policia e Kosovës ka arrestuar dy persona për sulmin me gur të delegacionit, por njëri prej tyre më pas u la i lirë. Ndërsa incidenti i dytë u shënua në Gračanicë, ku pati përleshje mes disa të rinjve shqiptar dhe serb. Ngjarja ndodhi kur tifozët e klubit të futbollit të Prishtinës, të njohur si Plisat, po ktheheshin me autobus nga Gjilani dhe u ndalën në Gračanicë, ku edhe ndodhi përleshja. Njëri nga tifozët tregoi se ata ishin dalur në rrugë pas një aksidenti, kur të rinjt serb nisën t'i provokonin duke i fyer. Më pas tifozët e Plisave kanë dalë nga autobusi dhe janë përleshur me të rinjt serb. Automjeti me tifozë është ndalur nga policia në hyrje të fshatit Hajvali, por shumë nga tifozët arritën të largoheshin. Mësohet se një person është arrestuar, ndërsa gjatë përleshjeve janë përdorur thikat, shkopinj, shishet dhe gurët.